Kreu Inspektoratit Ndërtimor Urbanistik të Vlorës, David Tusha, është arrestuar nga policia për shpordërim detyre dhe ndërtim palishëm. Ai akuzohet për një kompleks ndërteshas pa leje në lagjen Pavarësia. Në pranga kanë rënë edhe disa inspektorë si dhe një ndërtues, përkatësisht Edmond Aliaj, Besnik Karabolli, Irial Dervishaj, Mariol Mustafaraj dhe Endre Zeneli. Sipas prokurorisë, hetimet kanë nisur pas kallëzimit të dy qytetarëve për zaptim prone nga firma ndërtues.